Kryetari i prokurorisë së apelit të Vlorës u nënshtrua sot procesit të vettingut. Komisioneri thanë se ai ka kryer deklarim të sakt pasurie, duke mos e fshehur atë. Altin Binaj disponon dy apartamente, një në Vlorë dhe një në Aurikum. Drejtoria e sigurimit e informacionit të klasifikuar e konsideroi Binajn si të përshtatshëm për të vijuar detyrën, pasi nuk ju konstatuan lidhje me personat e inkriminuar. Por për prokurorin Binaj ka pasur dy denoncime për të cilat komisioni tha se nuk është faktuar nëse lidheshin me afera korruptive. Binaj kërkoi konfirmimin në detyrë, ndërkohë që vendimi për të do t'i jepet në datën 23 janar.